Amerikanët i ndajnë vetëm 9 ditë nga dita për të votuar mes demokrates Kamala Harris dhe republikanit Donald Trump. Tubimet dhe fushatat e dy rivalve vijojnë. Donald Trump pritet të mbajë një takim në kompleksin shumë funksional Madison Square Garden në New York, shteti që për herë të fundit ka mbështetur një president republikan në vitin 1984 dhe ai ishte Ronald Reagan. Në Manhattan, Trump do të tregoj pikërisht arsyet se përse republikanët do të duhet të fitojnë zgjedhjet. Kundërshtarja e tij, nën presidentja Kamala Harris, pasi ishte në Philadelphia, qyteti më i madh i Pensilvanisë, një bastion i demokratëve që ata duan ta fitojnë me patjetër, pritet të udhëtojë të martën drejt Washingtonit për një tjetër tubim elektoral, ku do të nxjerrë në pas sërish kontrastin mes saj dhe rivalit Trump. Në këtë moment ne përballemi me një pyetje reale: në çfarë lloj vendi duam të jetojmë? Tha ajo përpara mbështetësve në Philadelphia. Either you have the choice of Donald Trump. Sondazhet tregojnë se Trump dhe Harris janë kokë më kokë në shtetet e fush betejes, pak më shumë se një javë deri në ditën e zgjedhjeve, më 5 nëntor. Deri tani, më shumë se 38 milion vota janë hedhur në zgjedhjet paraprake.